Por hir të parë është zhvilluar në Lezhë Forumi Ekonomik i Sipërmarrjes Prodhuese Kombëtare, ku morën pjesë përfaqësues nga Shqipëria, Kosova e Maqedonia, të cilët diskutuan mbi përfitimet që ka sektori tregtis në rast se arrihet një bashkëpunim korrekt mes të gjithë aktorëve. Kreu i dhomës kombëtare të tregtis, Nikolin Jaka, kërkoi që të lehtësohen shkëmbimet tregtare mes këtyre vendeve. Unifikimin e tarifave, sidomos të TVSH-s, e cila mundëson njohjen e faturës nga Shqipëria në Kosovë dhe nga Kosova në Shqipëri. Dhe kjo është një adresë sakt që i bëhet ekonomisë dhe bashkëpunimit ekonomik të produkteve dhe shërbimeve shqiptare dhe kosovare. Në krye të këtij forumi është zgjedhur Agim Fejzo, i cili u shpreh se ky është shekulli i shqiptarëve dhe kjo është koha e durë për të bashkuar për një ekonomi më të fuqishme. Për ministrat e tre vendeve të pranishëm në këtë forum e vetmja mënyrë për të fuqizuar ekonominë është krijimi një tregu të përbashkët ballkanik që të funksionojë. Të mbështetur edhe nga vende të tjera të rajonit për të kuptuar që ne duhet lehtësim tregtin, por duke lehtësuar tregtin duhet nxisim konkurrencëmërinë dhe që nxisim konkurrencëmërinë kemi nevojë për një dialog më të mirë me biznesin. Ne duhet bëjmë diçka bashkëtarisht që të trija vendet në mënyrë që të stimulojmë prodhuesit tanë në mënyrë që të rritet konkurrencëmëria. Ka vende për kritika, por ne i duam kritikat. Ka vende edhe për motivim, më thamë dhe ka hapësirë për një bashkëpunim shumë më të mirë. Të pranishëm në këtë takim ishin edhe biznesmen të shumë të tre shteteve të cilët ngriten probleme që kanë hasur deri më sot sa i takon zhvillimit të tregtisë ndërkufitare, ndërsa kërkuan ligje konkrete që do të lehtësonin punën e tyre.